Përshëndet e prapë, shpresoj që jeni mirë. Në videon e kaluar ne bëm Fibonacin. Te Fibonacin e cekëm shumë mirë për shembull kthesat, matin e kthesave. Për shembull nisë tregu, bëni kthes, nisë tregu, bëni kthes, deri ku kthehet, gjallët e 40 e këto. Po Fibonacci kuptohet që tona herta janë nuk punon. Për shembull, herë kur do, ka marrë me një farpike më bëni kthes, dikur ka marrë një farpike, kjo më kon maksimumi. Higher high si maksimal, ose ku mu i mi dit taf me një metod tjetër që në bas titullet që shekim i cek është e layout wave, po qysh mu i na mi dit një farforme ku a fundi trendit, kur është aja higher high si fundit, se na qysh tham Fibonacci i mod vetëm zonat kthesave për shamull, po hertu kur do dikur kjo nuk kam i respektu për shamull Fibonacin, edhe kam ra për shamull për fundi kësoj, nuk kam i respektu ish, edhe Elliott Wave është që e mat një farforme piken maksimale. Për shembull, unë nisë tregun alt, ka ra këtu, okej. Okay. Për shembull, që tu dim që pak a shumë a fundi. Edhe Elliott Wave e bën këtë matje, për shembull. Tash, i thojmë Elliott Wave Theory, teoria e Elliott Wave-it. Kjo ndohet në 5 faza, për shembull. Kemi pas një trajtorë, po supozojmë këtë formë. Edhe faza por që për shumë dhe kemi pas të ra këto. Edhe kjo faza por që tu, që kjo nisja pora që kryohet është i thojnë initial wave ose faza iniciale. Faza iniciale në anglisht, në shqipë tham. Faza iniciale, do më në është të real jatë wave. Faza por është kjo, faza iniciale, kur tregu për shumë është nisë, një. Pika dytë është kërë kemi një kthes dvogët, për shumë, si kjo këto. Kemi një lej kthese. Retracement ose koreksion. Edhe pika dytë është kemi kthes, dhe më thonë, ose vishë kthes pilojmë, në shi? Retracement ose koreksion ose qërdo që i thuni. Faza tretë të Elliott Wave, që ka kemi një dalim, është kërë është ma madhe, dhe më thonë, so faza por jo, po në gjatësi është ma madhe se so faza e parë. I thëjmë biggest wave, do nëse na marrën kësot në gjatësimi, krasu me këto të parën, kjo është ma gjatë në distancë. Edhe faza të retë njëhet si biggest wave, ose impulsi ma i madhe, do më thëmë impulsi ma i madhe, këllojmë kështot, ose biggest wave, edhe pse në të ri normale këta i thëjnë wave, na i thëjmë impuls, do më njëti synonim është. Tom çator kryen, ose biggest wave, ose vala ma ma, ose impulsi ma ma. Te pjesa 4 e kemi prap një kthes. Qëto, do më njëtë një kthes si kjo pa ka shumë. Kemi të një kthes. Edhe faza 4 të është kthesa. Edhe faza 5 është last touch, për shamull. Kur kemi edhe një nisje, për shamull, po që është pjesa e fundit këto. Tash, kjo që shtam do të faza par, nishi, dyshi këtu, treshi, katërshi edhe pesta. Elliott Wave-in pse e përdorin? Elliott Wave-i përdoret vetëm murujt që mos me hi na sela qëto. Mos me hi sela qëto. Parësyë se gjithmonë njona për kthesave, ose kthesa dytë, ose kthesa e... Po ne, ose kthesa në me numër 2, ose e kja 4 ta, ose kthesa par, ose kthesa 2 për i bjen, gjithmon është ma komplekse. Ta, në këtë rast, na po supozojmë që në këtë rast e kemi pjesën e 4, e kemi ma komplekse. Ta, kemi për shamull impuls, koreksion, për shamull prap kemi impuls. Qëto që? Edhe, që ka ndodhë të në këtë rast? Gjithmon një nga që thash është ma komplekse. E kemi edhe një ABC në mes. Këtë rast e bon atë 4, kthesin e dytë komplekse. Edhe janë jetë si edhe kështu si ABC-ja, do më thonë, Elliott Correction Wave. 1, 2, 3, ABC. Që ka ndotu? Shumica njerëzve këtu bojnë trendlinin, kujtojnë që ka bo break, thymje për shamull. Kur bojnë breaki, a knejnë në fakt është vetëm një koreksion i kësaj tjetërës. Një higher lows, do më thonë, një trendit a fatë gjatë. E jo mu bazu për shambull të kjo trendline, që shokon bo këtu, edhe me thonë për shambull, oke, okay, që po hisal, stop lossin pilot diku për Sipri, targetin po lo për shambull një me 2, një me 1, nuk prish pun, që si forma dhe shka me hi, trektime.
Edhe kur ndodh që kjo ashtu, zakonisht kanë për stoplosat e njerëz kthehet prapë poshtë. Ma për mos me kompliku ma shumë, Elliot Wave i doken këtë formën tonë. Kemi 5 fazat. Faza iniciale, kthesa, faza e tretë është ma madhe se kjo. Jo mi bo që shikon po plot në për trajnima aty që i bojnë, për shamë, li beshin 1, 2, 3, 4, 5. Kjo nuk simbolizon kur gjo, do mon, kjo është gabim. Nuk mund është mi bojnë këtë formë, kthesa më konë kështot. Këtë formë, për shamë. Dyshi më konë. Si të restrikte, manin men që to, bërni edhe videon këtheni pak mrapa për me i kujtu dhe njerë. Faza para iniciale, e dyta duhet më konë diku kthes, e treta duhet më konë ma madhe. Kur bot kthesa 4, nuk ku të zën kthesa 4 të më ra nër këto nër dytën për shamo, kthesa 4 duhet më ra përsi i për diku, edhe 5 ta më konë kësi lejforme. Gjatësia 3 më konë ma madhe se gjatësia parë, se gjatësia dytë. Nuk bënë më konë kjo shumë ma madhe qëto. Kjo nuk cilësot e li atë vejtë. Në pika për bëjt disë rase gabim që i kumë po studentat vetën praktikë që i kam bo ma spjegimit. Dëmonë edhe njëherë. Faza parë iniciale, e dyta është kthesë normal, e treta si gjatësi du të më konë shumë ma madhe, kthesa 4, nuk bënë më konë këtu diku më ranë mes këtëne, po du të më konë përsi për i numrit një, edhe faza 5, nuk bën më konë ma vogël se barabart, po duhet më konë ma madhe. Pak a shumë. Po, gjatësia kësaj, gjatësia 3-shi duhet më konë ma madhe. Besoj që është e kjartë. Një element që ka vlenë mi të sej këtu, se këtu muj me pas Elliot Wave, mrenda Elliot Wave-it. Për shembull, kemi fazën e parë, kemi fazën e dytë, kthesen, faza 3 për shembull, është kjo, faza 4, faza 5. Kjo, për shembull, daily, supozojmë që është në daily kjo, e kemi një Elliot Wave me daily. Ta shka ndodhë, muj me pas, dhe më mërëna Elliot fazës 3, muj me pas prap Elliot Wave-a, një, për shamull, 2, 3, 4, 5. Pse në këtë rast? Edhe kjo atyre, kër i pastrojmë këto, nëse i vijin për mes, na kjo një farloj tregu kësiloj vije. Edhe kjo 5 ta mundet më kryu kësiloj, Elliot Wave, brenda Elliot Wave-it. Shamon ja, 2, 3, 4, 5, po marrë si rast. Kjo kthesa që tham ke 4 ta, kjo mundet më konë nafta impuls koreksion, më konë impuls koreksion impuls, si rast. Edhe kjo mundet më konë e njejtë, si kjo këtu, supozojmë. Nuk ka vdi qka gabim. Edhe kjo një për shkak mundet më konë si kjo këto. Pa pishe një qysh mundet më ndonë një trek. Ama këto kemi Elliot Wave. Do në raste reale pa ka shumë tregun që si forma dohet. Për shkak, që tha me dhe njerë, që dhe njerë. Këto kemi fazën e parë, e faza parë, e dyta, e treta, e katërta, e pesta. Po me nga fazave na, mundet më ndodhë me pas pra fazat vogla këto. Ka rase që nuk ndodhë, ka rase që ndodhë. Po nëse e shohim na këtë informacioni, e dim që është Elliot Wave. Një rast praktik që ku kemi këtu me outcode-in. Ne kemi outcode-in me daily, nëse marrim i këqyr. Ose që ki rasti qëto. Kërë kemi për shembull faza iniciale, kthesa, faza 2-3, këtu a kthesa komplekse, impuls, koreksion, impuls. Faza 5, edhe që ka ndodhë vjen e bjen për shamë. Për nefta vetë mërë në Elliot Wave-it, mërë në vetë kësaj fazës, ka mundësi mos e kemi edhe një koreksion këtu, nëse e kthejmë me 4 orë për shamë. Ose me 1 orë, du të një pa në kemi prap si faza. Për shamë, tu mujmi pas, impuls, koreksion, këtë kjo është njëse, faza 3 dhe 5, si rast. Ka rase që nuk ka, ka rase që ka, zdo më thonë pa tjetër me pas. Po, si ide, për shamë, qëtu, pse na shërben fund fundit të Elliot Wave-i, është na mës mund gatru kur dalim me 4 orë për shembull, që një çet rasin. Na thon neve këtu a çu ku ka thy këtu break-in, kjo ka marrë detë targeti 90 shkallëto. Për shembull. Ama në fakt që kjo kom vetëm një kthesë komplekse e katërshit. Na këto raste kishim shumë të më thon, "Okej, çka ka kriju lower lows-in çto? Pritet lower highs i pritet më." Por nëse ti e kthen grafin, ose nëse ti e kthen që të thamë së të që.
thymja të rëndëllanit, evolimi, që kjo konë për shamë higher lows, si wardo bo lower lows këto, ka thymja nalë, tafti me nalë që ka bo breakin, ku në fakt, kjo konë daily, këtë ka thonë kujdes, mos hinë sëllë, se imi të kthesa 4 komplekse e Elliott Wave-it, për shamë faza parë, e dytë, e tretë, për që kjo kthese 4. Këtë të rruju dhe pak se mundët më njës baj njëherë, a atëherë në ashtë abjen kjo. E të ashtu kemi ndryshim total strukturës, e volim do më tonë. Po besej që është e kjartë. Të ashtë nëse kemi break, për shamë në këtë rast, gjë që alas kemi break tu, por nëse na bëhet breaki, i pasër, nëse thejet kjo vija këtu, që kemi spjegu të evolimet, kompletimet, atëherë arrije targeti. Të honë, ishe një rëndësin e Elliott Wave-it ku ka, Elliott Wave-it thjeshtë të mbron pi thyrjeve fake që janë. Edhe pse mundet në disë raste më pas lower lows-a, po folim. Në fa mu do kja super thymje e pasër, po duhet më pas kujdes edhe në lower... Shpibjen, duhet më pas kujdes dhe më thonë edhe në Elliott Wave. Okej, fandejt për vëmendin pra. Edhe kini kujdes për këtë Elliott Wave, është një detaj vogël që është mirë me ditë, nuk është i komplikunë shumë. Po një farë forme edhe këto si Fibonacin që thasht, dojmë i praktiku përminimi herë, dikur në ashtë asë keni nevojë më me bokë si vija heq, se këto i kap një vetë me sy. Një që më faza pare, 2, 3, 4, 5, edhe me e kuptani shumë letë me sy. Atëherë, fandejt shumë për vëmendjen, e shifëmi në video në radhës. Tonë.